Banorëve të njërës prej lagjeve më të vjetra të krye qytetit u mungon shpesh ndriçimi publik në rrugë pasi ndërpritet nga institucionet përkatëse. Në këto kushte, banorëve u duhet që në orë të gjata të mbrëmjes të kalojnë ato në për rrugë të zhytura në terë. Sipas një monitorimi të bërë prej gazetarëve tanë në teren, çdo javë dritat ndërpriten 2 deri në 3 ditë. Prej kohësh banorët e rrugës Rizat-Serova në kryeqytet, njëra prej lagjeve më të vjetra të Tiranës, vuajnë mungesën e ndriçimit publik. Duke filluar prej këtu në kryqëzimin e rrugëve Rizat-Serova me rrugën 4 dëshmorët, ndriçimi publik ndërpritet për 2-3 ditë me radhë gjatë një jave. Ndërprerja e ndriçimit publik vazhdon deri në kryqëzimin e rrugës Rizat-Serova me rrugën e Tibrës. Ky fenomen ka rreth një vit që shfaqet, por më problematikë është mungesa e ndriçimit publik. Tani më në sinën e dimrit, kur orët e mbrëmjes janë tepër të gjata. Disa iniciativa të banorëve për të ndriçuar vetë zonat përpara shtëpive të tyre janë të pamjaftueshme. Kështu duhet të presim ndërhyrjet e institucioneve kompetente që ky problem të zgjidhet një herë për gjithmonë. Ndërkohë që banorët e kësaj rruge paguajnë taksat për ndriçimin publik dhe nuk e marrin këtë shërbim nga shteti.